Kryetari i LDK-së në Prizren, Driton Selmanaj ka reaguar pasi procesi i rinumërimit të votave ka nxjerrë në pah parregullsi ku disa kandidatë janë prekur apo ndryshuar votat. Selmanaj në Facebook, zgjedhjet e 28 dhjetorit i ka quajtur manipulim industrial. Ai ka thënë se është rinumërim në të gjithë Kosovën dhe kjo duhet të bëhet e domosdoshme. Fatkeqësisht, këtij skenari nuk i ka shpëtuar as lista e kandidatëve të LDK-së, përfshirë dhe mua si kandidat për deputet. Unë si kandidat për deputet dhe si kryetar i degës së LDK-së në Prizren, distancohem tërësisht nga kushdo që ka marrë guximin të tjetërsojë vullnetin e qytetarëve të komunës sonë, ka shkruar Selmanaj në llogarinë e tij në Facebook, në vijim postimi i tij i plotë. Nga vjedhja industriale e votave në 2010 në manipulimi industrial në 2025-ën. Menjëherë pas zgjedhjeve parlamentare të 9 shkurtit 2025, pata reaguar me status publik për dyshimet e mia për manipulim votash në qendrat komunale të numërimit në gjithë Kosovën, si dhe në përfaqësi diplomatike dhe votat me postë. Në atë kohë, bashkë me disa kolegë, ish deputet, kërkuam rinumërim të përgjithshëm të votave, por përgjigja që morëm u injorua totalisht nga të gjithë. Nga injorimi industrial nga KQZ, si dhe nga mungesa e vullnetit në të gjitha subjektet politike për ta zbardhur të vërtetën, komisionerët morën guximin dhe e përsëritën të njëjtën situatë në zgjedhjet e 28 dhjetorit 2025. E them me bindje se ajo çka po vërtetohet në komunën e Prizrenit nuk është rasti i izoluar, por një dukuri që ka ndodhur në të gjithë Kosovën. Prandaj edhe në shkurt dhe tani rinumërimi i të gjitha kutive ka qenë dhe është i domosdoshëm. Rinumërimi në Prizren po nxjerr të dhëna tejet shqetësuese, ku të gjithë kandidatët të të gjitha partive politike pa përjashtim janë prekur apo ndryshuar votat, disa me dallime shumë të mëdha e disa me të vogla, por asnjë nuk i ka shpëtuar abuzimit apo ndryshimit të vullnetit qytetar. Ky fakt nxjerr dyshime për skenar të mirë organizuar për abuzim masiv të votave për të gjithë kandidatët. Fatkeqësisht, këtij skenari nuk i ka shpëtuar as lista e kandidatëve të LDK-së, përfshirë dhe mua si kandidat për deputet. Unë si kandidat për deputet dhe si kryetar i degës së LDK-së në Prizren, distancohem tërësisht nga kushdo që ka marrë guximin të tjetërsojë vullnetin e qytetarëve të komunës. Kemi dyshimet tona që ky skenar ka qenë i mirë organizuar dhe ka përfshirë të gjithë kandidatët dhe të gjitha partitë politike për të balancuar dhe shpërndarë abuzimin tek të gjithë në mënyrë që të mos identifikohet lehtë si problem. Por këtë tashmë i mbetet ta vërtetojë organi i drejtësisë. Po e përsëris atë që e kam thënë edhe në zgjedhjet e 9 shkurtit, se KQZ, Prokuroria dhe institucionet e tjera kompetente, në kuadër të kompetencave ligjore dhe kushtetuese, duhet t'i ndërmarrin të gjitha veprimet që ta rikthejnë rregullsinë e procesit dhe me këtë abuzivitet të madh të marrin dënimin e merituar. Vota e secilit qytetar është e shenjtë dhe të gjithë pa përjashtim duhet të angazhohemi që ato të mbrohen me çdo kusht. Mbrojtja e rregullsisë së procesit, ku përmes votës shprehet vullneti politik i qytetarëve tanë, është misioni më patriotik që sot mund t'i bëjmë vendit tonë. Pa asnjë dyshim, Lidhja Demokratike e Kosovës duhet ta udhëheqë këtë mision. Rinumërimi i votave në të gjithë Kosovën është e vetmja mënyrë që zbardh të vërtetën dhe rikthen besimin e të gjithëve për këtë proces elektoral. Në zgjedhjet e 9 shkurtit, KQZ-ja dhe subjektet politike nuk kishin vullnet. Uroj që tani mos të bëjnë të njëjtin gabim. Shënim, për korrektësi po e bashkangjis statusin tim të postuar më 9 mars 2025 pas zgjedhjeve të 9 shkurtit.